Droni që mbërriti për Selinën dhe Gimbon krijoi menjëherë një atmosferë shumë të tensionuar në ambient. Në momentin që u pa se surpriza ishte e dedikuar për ta, të gjithë banorët reaguan me kuriozitet dhe emocione të forta, por ai që dukej më i prekur nga kjo situatë ishte Miri. Që në çastet e para, në fytyrën e tij u vu re një shprehje e rënduar, sikur nuk po ndihej aspak rehat me gjithë vëmendjen që po merrnin Selina dhe Gimbo. Ndërsa droni fluturonte mbi ta dhe mesazhi i tij po lexohej me zë të lartë, Selina dhe Gimbo shfaqeshin të emocionuar, duke buzëqeshur dhe duke falënderuar për surprizën. Ata dukeshin shumë të afërt me njëri-tjetrin në ato momente, gjë që mesa duket ndikoi drejtpërdrejt tek Miri. Ai qëndronte pak më larg, i heshtur, duke i vëzhguar me një shikim të tensionuar dhe me gjeste që tregonin qartë se diçka brenda tij nuk ishte në rregull. Banorët e tjerë filluan ta vinin re ndryshimin në sjelljen e tij. Ai nuk po merrte pjesë në gëzimin e përgjithshëm dhe dukej sikur po përpiqej të përmbante emocionet. Në disa momente ai lëvizte nervozisht, herë duke psherëtirë thellë e herë duke tundur kokën, sikur situata nuk po i pëlqente aspak. Disa prej tyre madje u përpoqën t'i afroheshin për ta qetësuar, por Miri nuk dukej shumë i hapur për të folur. Ndërkohë, atmosfera mes Selinës dhe Gimbon vazhdonte të ishte e ngrohtë dhe plot entuziazëm. Ata diskutonin për mesazhin që kishin marrë, duke analizuar çdo detaj dhe duke shprehur emocionet e tyre pa hezitim. Kjo afërsi e tyre vetëm sa e përforconte ndjesinë e xhelozisë që po përjetonte Miri, i cili dukej gjithnjë e më i tensionuar me kalimin e minutave. Në fytyrën e tij lexohej qartë një përzierje emocionesh, shqetësim, nervozizëm dhe ndoshta edhe zhgënjim. Ai dukej sikur po plaste nga brenda, duke mos e fshehur dot gjendjen e rënduar emocionale. Në disa momente u pa duke folur me vete dhe duke reaguar me ironi ndaj situatës, gjë që e bëri edhe më.